Na Murseli ka thënë se dinte që Granit Plava ishte personi i cili shtiu me armë zjarri për të vrarë bashkëshorten e tij Liridona Ademaj mbrëmjen e 29 tetorit të vitit të shkuar. Por Murseli nuk e ka pranuar se ishte ai që porositi vrasjen, ndonse tha se është takuar me të dyshuarin për vrasjen Granit Plava ditën e ngjarjes. Ai tha se i ka dhënë Plavës edhe parat për blerjen e një arme. Në ditën kritike, unisha në Gjakov për punë personale dhe rastësisht u takova me granitin. U takuam në Kramovik, në rrugë, dhe së bashku jemi nisur në drejtim të restorantit Liceni Dukagjinit, ka rëfyër na Imur Seli. Personi i cili në ndimoj e pyti granit plavën nëse është interesuar për armë dhe a i kërkoj ta shihte fillimisht. Arma i pëlqeu dhe me që nuk ishte para me vete, mi kërkoj mua e unë i dash 250 euro. Atë kohë më telefonoj bashkëshortja dhe më tha se kam rritur në Prishtin pa djenin time. Unë unisa në dretim të Prishtinës së bashku me granitin, dhe ndaras kemi vazhduar për në Prishtinë nga kuaj më kanë ndjekur prapa dheri në apërsi të shpisime dhe më ka thënë se tani e diset shfar bëj, ka thënë Morseli. Ndërkaq, ndonëse ka deklaruar se e di kush ishte vrasësi, Morseli thotë se nuk e ka besuar se granitit do të ndërmarve prime për vrasje. Në apërsi të shpis, granitit doli e maskuar në rrug me armë të dretuar dret nesh. Edhepse isha në djeni për prezencën e ti, unë asë nuk e kam besuar në të vërtet se granitit do të kryen të vrasje. I shokuar kam daluar, i kam quar duart lartë dhe i kam thënë bashkëshortes, i i pja kretë që kërkon, dhe në një moment hapa derën time, pasaj derën e fmive, duke i thënë edhe bashkëshortes të largohet nga vetura. Në momentin që jemi larguar disa metra, kam dhe një krismë, por pa e parë që ndodhi, ka thënë Murseli. Mëtej, a i akuzon bashkëshorten e ndjerë se ka tratuar në Suedi dhe si pasi kjo e ka rënduar raportin me styre. Murseli pretendon se ka kërkuar ndarjen nga e shoqa, por kjo e fundit nuk ishte pranuar.